Sondazhi i dytë elektoral për zgjedhjet e pritshme të 23 qershorit, realizuar nga i njëjti fondacion i emërtuar Kult në harkun kohor të 2 muajve, nxjerr si fituese Partinë Socialiste me 41.2%, ndërkohë që Partia Demokratike renditet e dyta, por me një diferencë të dukshme prej 11%, duke shënuar shifrën 30.1% të votave. Surprizë vazhdon të mbetet sipas sondazhit të fondacionit Kult, rritja e mbështetjes në elektorat ndaj partive të reja, Aleancës Kuqezi me 14.9% nga 14.1 që ishte në sondazhin e dhjetorit. Ndërkohë vendin e katërt të sondazhit e mban LSI, parti në koalicionin qeverisës, me 4.1%, duke shënuar një ulje prej 0.6% krahasuar me sondazhin e parë, dhe vendin e pestë e mban Fryma e Re Demokratike, partia ish presidentit Topi, me 3.9%, e cila paraqet një rënje të lehtë me 0.2%. 41.2% do të votonin për PS-n, 30.1% për PD-n, për AK-n 14.9%, LSI-n 4.1% dhe FRD-n 3.9%. Shifet një rritje të partive të mëdha, më thonë, për këtë një muaj të cilën ne kemi, për PS-n dhe PD-n. Por sondazhi shkon përtej preferencave politike për të cilat ka mjaft interes për zgjedhjet e 23 qershorit, që do të vendosin nëse koalicioni i djathtë do të marrë një mandat të tretë qeverisës, apo nëse të majtët do të kthehen në pushtet pas 8 vitesh në opozitë. A jep një vlerësim edhe mbështetjes që kanë tezat nacionaliste të Bashkimit Kombëtar. Në pyetjen a doni që Bashkimi Kombëtar me Kosovën të ndodhë përpara Bashkimit me Europën, 61% të popullatës janë përgjigjur me po, 25% jo dhe 14% nuk di. 93% të popullatës në Maqedoni dhe në Kosovë, të cilët janë për Bashkim Kombëtar, dhe të njëjtit, do më thonë, mendojnë se Bashkimi Kombëtar duhet të ndodhi për para Bashkimit me Europën. Ky është sondazhi i dytë mbi perceptimin e zgjedhjeve shqiptar realizuar nga Fondacioni Kult në Maqedoni, vetëm 5 muaj para mbajtjes së zgjedhjeve politike. Në të janë pyetur 1200 qytetarë në mënyrë të rastësishme dhe marzhi i gabimit statistikor është plus minus 3.1%. Nëse zgjedhjet e 23 qershorit do të mbaheshin këtë të hënë, sipas Kult, në to do të merrnin pjesë 75% e votuesve, një shifër relativisht e lartë krahasuar me pjesëmarrjen së paku në zgjedhjet politike të dekadës së fundit.